Padyshim se vlera e agjerimit të këtyre ditëve është tepër e madhe, edhe për atë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka njoftuar domthonë se kush e agjeron Ramazanin, edhe e pason atë me 6 ditë të shevalit, i tili do të llogaritet se ka agjëruar gjatë tërë kohës, në fjalë gjatë tërë vitit. 30 ditë Ramazan 29, edhe 6 më shkurt pra e kalon 300-shin sepse në Islam siç e dini, starti i vlerësimit të veprave pozitive në Islam është pra 11. Edhe pse ka edhe 1.70, 700 ishtu me radhë. E sidomos agjerimi është edhe më shumë se sa këtu. Qysh e dim dhëtë edhe për atë jo rastisht, Allahu Gjeshanu ka marrë mbi vete që agjerusi me shpërbly. Jo si au kalon fare me lekve të cilat i registrojnë zakonisht veprat e besimtarve. Por këte ka marrë mbi vete sepse është një ibadet i veçantë në të cilin nuk ka dyftyrësi dhe prandaj edhe ka thonë fe innehu li wa ana ajzi bihi. Ai është ekskluzivisht për mua dhe unë do ta shpërblej pra robin tim për të. Pra te, edhe të e pos për asysh se është agjerimi, është një ibadet tepër i veçantë, edhe është që vërtet neve na avancon, na forcon në kryengritjen që e ceka dhe më herët, na bën pra që të avancojmë në gjitha këto. Atëherë vërtet nuk ishme qenë normale që ne me mbyll derën e agjerimit me ditën e Bajramit. Si duhet të agjerojmë? Do të kemi pra edhe pas i kemi 6 ditë të shevalit që pra që i kanë tepër të lëshme, i kemi ditën e hanët ajte që pejgamberi sa i ka agjeru edhe ne ka porosit. Kushdo që mundet sepse në to ka njoftu se ngriten veprat tona tek Allahu xhërshanu, i kemi edhe ditë të bardha të çdo muaj, dita e 13, 14, 15 e muajve Hijri. Pra janë krejt këto agjerime të cilat pra neve na thrasin me kuptu esencën e agjerimit se ai vërtet është tepër i vlefshëm edhe është pra një ndryshues i njerëzit në vazhdimsi dhe prandaj kemi nevojë që ne çështrohemi me të gjatë tërë vitit, jo një muaj të rresht, po spaku do të disa ditë të caktuara, do të vërtet sepse ai vërtet është gjithmonë në dobi tonën, gjithmonë ai na avancon edhe pra na bën gjithmonë më të afërt me njerëz. Po. O xhice që domethënë këto ditë, gjitha këto ditë, si duhet ta agjerojnë këto ditë jashtë domethënë muajit Ramazanit, si agjerojnë? Ngjajshëm çush është agjeruar domethënë edhe në Ramazan, agjerimi është i njëjtë tek ne si musliman, siç e dim, domethënë abstenimi nga ngrënia e pirja, edhe kisha me thonë edhe nga gjitha ligësi tjera eventualet që njeru ka mundësi më ugodit me to, si shetim edhe madje, edhe thashe thëmet, edhe gibeti, edhe këto gjëra, që shka thonë Aisha radhiallahu anha, edhe disa prej dietarëve, kanë thonë se ai njeri që në agjerim, gjatë agjerimit, miret me thashe thëmet, kështu gjëra, thot, ai e ka prish agjerimin. Ai duhet, ma shkur ta kompenzën, pra atë dit, pasi që të kalan, rëhët Ramazani. Po në gjashëm edhe pas Bajramit pra. Agjerimi jonë, pra neve duhet gjithë qysh që neve të na avanson edhe të na bën njerëz sa ma stabil, njerëz ma të devotshëm, edhe pra në këtë aspekt e realizon agjerimi tek ne edhe në Ramazan, po e bën, këte edhe bën, edhe jashtë Ramazan, pra ndaj edhe agjerojmë edhe jashtë Ramazanit, qoftë ditë të shevalit, po qoftë edhe ditë të tjera, në gjashëm qysh kemi agjeru në Ramazan, por normal se nuk është në si dispozit, nuk e kanë vlerën e farzit, po janë në dispozitat e nafiles që quhen apo agjerime vullnetare, po të cilat vërtet kanë peshë në madhe të Zotit dhe pra the edhe shpërblehet robi për to. Po, o që i ceket dhe më thonë edhe këto, dhe më thonë përveç ditëve që janë të muajt sheval, janë edhe ditët që i ceket e hanënja edhe e enqa që duhet të agjerot. Më thonë, cilët ditë tjera preferuën, a mund të shpjegoni? Unë e ceka tonën e tajten që ka agjerot për i pjamën sëmë, janë edhe ditët e bardha, si shtash, që quhen të kënejt, ditët e bardha të gjdo muaj e hijri, e që është ditët e 13, 14, 15, mesi i muajt.